Tjerë unë. A, me mu e ke, po. Me ty e kam, po më shkruan njëra këtu se je inamorata. Me mu e ke? Po. Po. Po më shkruan njëra. Se je inamorata Po, con Kebja. Serena? Ore, një, dikush këtu, po më shkruan. A m'nin? Po, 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 më thuj. Dikush këtu, me një emër Giulio, thot se je inamorata con Kebja. Ah, si inamora, unë thashë se tha Serena, si inamora. Po, i go, ka, ku ka me, ku ka me një, ne, ku ka me një, ku ka me një, në, hej, së ikër, në në rast që kam lënë hapësën e birrës një sekundë. Hape me çakmak. Ja, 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 sa kam marrë hapësën. S'ma mund të shë. Qa Me festi hapësën. ishte sot? Qa festë? Festat që vunë në televizion. O du me ecim pak me live. Leje se kam plotësu ato gjonët, më ke fiksu fare me ato, me Hajde, rëp të shpien ke balena po plotësu mu ke Leje se jam bo mjeshtër të njën, me rëp shpien jam bo mjeshtër. Atëherë, aq më shumë live me net, aq më mirë është. Tani, partecipa 10 volta una live multi ospite con 9 persone. Pa Do të ke me pa hy plotësuar, vetëm live me 9 veta. Pastaj do të me bëj 25 herë live pa del tabela. Po doli tabela ke marrë fund. Me rëp shtëpia. Kam plotësu E, e 88 të di- tabelat. Kam plotësu 20 regali diversi. Kam plotësu 30 fitore, kam plotësu 200 followsa mrena i live edhe 999 komente. U luvo zemra! Kush më Ecim homi një këtë pick up gjithë? O Belka sa më ka hedh, o shpirt im të një e pash. O shqiptar, o O du me ecim pak me luv, live. o shqiptar. Duan një dy Ai, balena o me këtu zoti te galeria. A tu mujt Kebja, more, imagjino tu mujt Kebja. Normal është, normal, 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 normal. Normal. thot. Mos doli birra, mos doli birra. O zot na ndihmoj inshallah s'del tabela. O më thafshin durt ku e çova. A, dega. O zot na nëron s'na del tabela. O sa budalla jam. O sa budalla jam. Ecim grupi, bëni më çik like. Ua, me më dal tabela do bëj vetë vrasje. A, ky me fare. Nuk do të me dal tabela se na e qiu zdrajkën. Ecim grupi, këtë për degër. Ua, ama, ma qoni gjithën e nga dalë kjo bluja, nuk më len me po. Boni like, like, tërpo. Hajde i sniper, i sniper më duhet. Po të lum goja, Simon, të lum goja, të lum goja. I o. sniper që i pritë. Fitore, fitore. Ua, kur u bonon me traf mi Giovanna, a? E, pra. Ua, merr dita, më duket se merr dita. Merr dita, Hajde, vamo. kemi një zero, hap lojën aty. E ecim grupi tap tap, ja lidhim zhiven ke sonde. E, okej, po kam O, thoj. Genc, taj. Anxhonëre. E, të rëtë zoti më, po, më thuj. Kam pa i video tatët, më kishe ble Twins, kishe ble çokollata, Milka, Kinder. Ku ka ma mirë, zosh, ja, që do më Ajo video ka 20 vjet. Eh? Ajo video ka 20 vjet, 20 vjet ka ajo video që kam bërë. Bravo! U mreza të rëtë zoti moll me rëp shpije në nëraj. Duke se e pas kam Genc Fetaj. Më falni. Mm, në avantazh botja, o shoku, o shqiptar. Do dali herë tresh O shqiptar, na boni një like se na fllishet. Na boni një like se na fllishet. O baba Sot Giovanna qa ky Varikars, nuk jep kush like as gift as i gjo, qa është ky Varikars të? Ku të zebe e menon? Ku të zebe ta thot? Ma mirë mboni më tha fullishni, ma mirë mboni një like. Të me ty të balera ka plësu galerin. O shqiptar, Leza kam plësu dje galerin, kur një Por është galeria tjetër, mor, o dreq, ke galerinë e re, se është java e tjetër, është java e re. Po, po. Si po, po. Po, pra, po. Ecim për pita këto. Like, share, like, share, like, share. Hajde një qik, shpërndani një qik live. Ua. Hajde t'ja marrim një zylo i krejt. Do zoti na ullna një dorezë dhe morë një gift aty ta kapi për pes. Ta then keq me rëp shpia. Ashtu merret loja. Me stil. Do në marrë lojë të kebe? Normal, normal. Eci kur me Po live. Genc Fetaj, s'do me dita ka doreza, s'ka doreza. A gju kush doreza, s'gju kush t'maro pun tjetri ur shoku. Me rëmp Kush shpien. shku? Kush? Çuna, çuna të gjithë gifte, Genc Fetaj. Në avantazh, në avantazh, në avantazh. Ecim grupi. West London. Ua, kemi nice night, ma. Në avantazh. Normal o Arbër, normal, që maroj pun botja. A dini që e kush është Giovanna apo jo? Po të tha tjetra, ka kry punë, unë pra ne kam besim të cërop, dhe di që krym punë, o mresa. Na bëni një like atë punë boni, na bëni like, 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 like. Like, zemra, like, bravo bre Selena, e di, normal, shyqyr. Like, zemra, like. Na bëni një like. Përshëndetje zemra. O West London, grazie çuna me rëp shpie ma zbardhët fytyrën. Ku të zebe ma keni zbardh fytyrën. Ku të zebe, imagjinoje. 1100 vet pa robota me rëp shpia jam i mod. Jam i mod. Na bëni Imagjinoje. follow. Po pra, na bëni, na bëni Giovanni's follow. Ku të zebe o mreza, ku të zebe, që deshe më thonë se harrove. Na zbardh fytyrën. Po, ma kanë zbardh fytyrën. ma. Pije tash i got, hajde. Imagjino, jo të pijam. Imagjinoje kur më shohin një naçor të mi me adresa fake, s'kan qa bëjnë nga i noti, vetëm fusin gishtin e vogël, zot na fal. O, zot na fal. Ina! Me, Ina! me nër teje se po han, po han për të ti në Giovanna, me nër teje, kur më shohin një naçor të mi të më mor gifte, me audiencë, me gjona, më vrap zoti, s'kan qa me bo, maksimumi fusin gishtin e vogël më. Për zotin. Rirë, dreq, rirë. Ku të zebe, ma nin zemrën. Ka marrë lojën edhe me dorez. Fitore dhe vetëm fitore me rëp shpjesi ma zbardhin fytyrën, a sa të mirë jeni, ku të zebe jeni shumë të mirë. Për zotin e mreza, ja, dy fitore rrjesht. E me Giovanna pas ka ra fama më duket. Më para. Deri tani të fitoj isha ngebe. Erdhe ti morëm syrin. Vetëm unë që s'më rëp mësysh. Më rëp shpje. O grupi ecim pak për lek. O shqiptar! Me rëp shpje. Jo, këto çunë që më gjytë dalim kanë gjytë sarë, për zotin. Si vetëm, si me loj, si pa loj, për zotin. Gjithë. Gjithë. Për dy. Ka tek shokin Amerikë këtë ma bëhet këtë o vlla, për ditë njëjtin koment shkru. Ato që bëjnë komente me copy paste janë kalamaj. Ka të shumë muaj që më shkruani ky Bernard Goci, më ka dek shokin në Amerikë. Më ka dek shokin në Amerikë. Shkruan edhe të unë, është i smur. I kanë bëjë gjilponën ti. Janë sa tipa që kanë... Duket të s'ka mundësi. Në Amerikë bëjnë gjilpon. Në Angli bëjnë gjilpon. Në Gjermani bëjnë gjilpon. Këto janë tre shtetet më të fliqshme që me rënë burg bëjnë gjilpon. Maro punë, po të bëni gjilponin Gjermani ose Anglezi, Ke kërë punë, e? E hare. Kërë punë për këtë dynja, duket si ku pale jenë më rregull, po, ma të tatë nuk jenë më rregull. Është edhe njoni dhe gjynaf, ka qenë shumë i mirë, njoni ka bë burg shumë, a kupton, rrinë edhe në TikTok. Ka qenë shumë çun i mirë, më rëpshi, që ku i kam bë gjilpon. I lëshovit plumën. Një që i ka shlu. Ka shlu kafasin, se plumët janë aty, po i ka hik kafasin duket. Po, gens, mresa. Kafasit u prit plumët. E kishin kap, e kishin kap kamerat e lokalit, i kisha thënë proneri i lokalit, kumi funit ka dal me 200 nga kafasi, pa tik pa thua. Erlin Sula, po ne s'kemi lidhje me atë gja. E që më duke 500 metra pse jepi 3 pikëshen. Që kishte emrin e Erlin Sula? Ha. Qa thot tjere? Edhe unë jam i hapur, A, a, di ku, a di ti kush është e? Ja. Ai është një Mos ish... Ha? që ka dalë të piranjat, ka dalë të piranjat e. Po është ai që them që rrim në Gjermani, butollaj që ka qenë i dashur i Rezartës. Ai e ai Orlind. Po ça bone për Shqipe? A, bravo, ai që nga pra, ja ku po më thënë ty. I dashur i Xhenazës. Xhenazja është njona në TikTok, është shumë e bukur. Është shumë e bukur. Ai është, ai, atë e njoh unë është budallaj. Është me mendore, është. Për zotin është i smur. Ku të ti Ke dalë të pirë. Po, po ke dalë të pirë. Dole të pironjat, ke kry punë. Ka shku, leje me të tregu që ka bua, ja mën. Ha, po, po, të go. Atëherë, ky ka pasi lidhje me i gocë, me i gocë. Ai ka qenë girl me 3-4 kalamaj, nuk e di. Po. Edhe, kjo tani, ja merr të rrogën, ky shkoj të punon të lloç beton shumë murator. Po. E kupton? Ata rrogë që e merrte, ja merrte kjo. Tu ja hongër lekët, tu ja hongër, tu ja hongër, i kish ik truni shkoj të kish çu të piranjat, kaq. Po ti I thënë nga hongër, nga hongër lekët më ka mashtru, i kisha thënë kaq. E laje, pastaj, i hari lekë në gjiko, i futi Po, shkej. po normal. Ai i merrte lekët atij dhe ja jepte dashnorit. Po budalla kë. Po jo, nuk u budalla, është All. Po si e budalla të ka mashtruar këto? E, po budalla. Që të shumë zgjidhti të piranja, piranja? Jo budalla, jo budalla, ajo ka lidh me njënën që ja kanë vu emrin Vorri. Njeri me mendore, njeri budalla. Gjimnazja. Kalume, osha, kalume, inshallah nuk kemi më kështu. Hajde fut dirë më live, hajde, ai me fut më live atë, ka gallat me rëmë shmije. Futi kur t'jesh vetë, se unë do të lëtë Jo, me jo, të jo, s'ka gjë me fut me ty, nuk ka gjë, nuk, që thotë jo më rezë. Mirë, ku të jetë pak tapa. Më ka rraf dy lojë kebe më rëp, tu talli shtu. O, Bern, o Bernard, ala s'ka vdek familja. Po ikër e shokun e lëran. Ku të rref ty, ku më rref mu. Ne po vdesim për vete. Ah, snipe mër. Ua, ua. Ua, s'durot. 3-0 më ka rraf kebja. Hello. Ua, s'durot me rëmë shpia. Hajde loja funit kebe. Kjo s'të duron të me. Bo me fitu dhe këtë lojë. Ka ra fama me rëmë shpia. A ti një cigare? E jo, ke për që bënë sot ime? Gjithë ditën merrem shtëpia tu pastru ca gjona këtu te garazhi, tu vu televizorin, tu shku tu dalë tu ble vida, si kisha ble vida tjera, tu ngatrruar. Zot na rujtë, tu prit atë burrin të lënte punën të vinte të punonte këtu te shtëpia ime. Se duhet me ditë me vu vidat, duhet me ditë me përdorë dhe duhet me ditë qa me vu, duhet me ditë qa me bo me fut dorën në nëtë ku ta shohësh televizorin me kokë poshtë. Ko të mo me gjo në shpije, me gjo në shpije, me gjo në shpije, zemër, për zotin. Qa të bësh, me gjo në Në shpije. fjesë e martesë, okej bre? Që me bërë? Në fjesë e martesë. A ke pas bashkitu me njanën ty? Po, i ka me lera... Kush e? Ka më vërtet. Që di që lajtë me italiana ajo. Po, i ka se na futin borsh në qiu belan. Më vërtet? Me rëmë gjyna e maroj. Po që do të jetë fusë të në borxh. Një që mirë borxh për vetë, të mërë që të brënde. Qa blejt, a? Po, i kemi gjithë ato, kish për ato është dhe më. E, hajde, ma, bona, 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 lek më dhëmë, bona, lek më dhëmë, për i prishë. Bona, lek, mirë, Mirë, a? normal. Hare të bëni qik like, alos më kanë që 50k like, bëni qik like, follow, share. Se keni me like? Shumë dobët sonde. Kur u bot ju kalamajt me tjerë? E, si ja, kur u bot ju kalamajt? Se që thënë? Pa kalamaj kam qenë, kam qenë kalamo vetë, sa mi thonë. S'ke që thonë, sa pike. As unë sa, sa, Sasha pyk. A me do sa në pyk. Sa dhe bëj Hare kalamaj? papala, jena për loja apo jo? A mërë ke pas shpyt fare. E keni për pestro pse? Këto Jo, lule të shtyt. Mas Allah se ti hull kush edhe dy lule mërë bërë. Hej, zot na rujt e more një. E, i dhe dhe një nom ju bë si njëra, bravo. Ua, nuk mu besu. Nuk mu besu, ku të zejbes mu besu i herë. Thash si s'po i bëj. Bravo, ti i kape, unë si kapa. Po bedin. Jo, rëpëtosin. Uuu, Malino, sot rujt zoti ma, me rëmë shtëpi o zemra. Po mresa, po ju, ne holding gift sekundë. Ashtu, ëh, se kena dhe nga... Po, si s'ka? Normal, ta bëjmë për i not. Unë edhe du ti shtoti noti, që ti, po të le lesh të kines. Të e arab tani. Ecim grupi tap, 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 tap. Veç like, na qoni 50k like, ha, edhe pak s'ka Bo me la vona njoni like me rëm shtëpia na në rëm. Ku të se be na në rëm. Lene mo me na hum na njoni në i gift galerie. Na i luan. Luani vetëm me hull Luani 007. Atë Luani ndjetet e kena ondër, disa di këtu ka ngordh. Të thua thua. Po qa Luani, me. Ecim grupi, ecim. O shqiptar. A sa të mirë jeni me rëmë shtëpi. Tap, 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 tap. Are grupi. I bot 50k më në fund, shkojmë për 100 këtash. 74 milion gërë, e ku je ke bero më tërë thita pa kaj. Ecim grupi tap tap. Imagjinoj 1300 vet live se jam bëj në qorë të mi tani. Dhe bon edhe kurios. Po ca që bon kurios? Po që s'bon kurios? Që s'dun me dit? As këtë timit kanë me marrë vesh. As i që s'kanë me marrë vesh. Që s'dun me dit bon kurios për lloj gjona, se janë e kanë gjatë. A ju, ju kam qefën. Tire, Valganti. A i ke pa njerë vetën pasqyrë qa foto ke bo? Tu qesh, ke ka vetën tu qesh, o, or budalla. Tu i bo vetës foto pa menjë që. Or budalla. Ku shko me atë foto dhe thu, prej, a di që të bëjnë ty? Me, vetë se s'du me shajt në atë lloj mënyre që duan. Atë, 500 komentet njëjta, ty, ty, te ty më shkoj syni që ishte me adresë personale. Po me vazhdu me ato të mija të shë. Edhe thëjnë pasej shakebja. E? Po me vazhdu me ato të rillimet e mija. Që të bësh? Mërë kopil ferrash. Lëra rahat, ta morim këtë lojë, të bëjmë 5 fitore. Edhe ta përcjellim Xhovanën. Jo, për mund, po desha mi bëj 6 fitore, rri. Jo, do iki tash unë, do lodh. Po mirë, ti din, ti din, i kur dush, i kur dush, rri sa dush. Ecim kupitata. O gis po po kam marrë punë. Nga rrath keni bërë 5-0, hallalli qoftë, rrini ju. Mos i prish fitoret, bëj sa më shumë se do vi prap. Inshallah i prish. Mirë se kisha shpar 13 fitore miku Bëj edhe një herë. Tash jam të hikun, bëj ti 20 fitore do vi prap. Po mirë, çao mre se tryt sot të më. Ciao sama. Shive ku e kam bu televizorin, janë të plasin në qortë nga i noti. Nesër do ta sistemoj ma mirë edhe venin edhe qoni. Janë të i hik trunin nga i noti. Por, zonë, nuk e di pse kanë i notë, po. Po ju, kalamoj, janë gjoni këtu, orë bythqira, kalamoj, kurva. Ju, mos boni qa bëj unë. Boni qa t'ju them unë, se ke fus në iPhone nëse si sjellem, janë përgjegjësitë e mia, nuk jeni ju. E kupton? Kush e meriton respektin, do e meritoj. Kush nuk e meriton, nuk e meriton. Edhe sikur mos të mi kishe sjell lekët, ajo respektin ti me ka që sot e kush e di sa vjet se s'kam prish ndër muhabet. S'kam qëllime të këqija, është jeta vetë bëj ç'a dit, me mua është tamam, kaq. E kupton? Mos u boni kalamoj pythqira, se ulni veten e juaj, mu s'më boni gjë, e, për mu, për mu, për mu boni ç'a doni. Vetën e juaj tregoni se çfarë pëqirash jeni.